Miqdashur, tashme u rikthyem në studio edhe të ftuarin ton të parë e kemi këtu në studio. Sot do të flasim për bullizmin, pra një fenomen që prek të gjitha moshat, të gjitha kategoritë faktikisht, pavarësisht ose pa dallim moshave, marrë shkastu edhe një rast para disa ditëve të një 14 vjeçari i cili u bullizua pothuajse në të gjitha rrjetet sociale dhe faktikisht në disa prej intervistave të tij ai u shpreh bukur i shqetësuar edhe ndër të tjera thas që jemi shoqëni bullizuese, mirë po sa jemi edhe si duhet ta evitojmë ose a mund ta evitojmë këtë fenomen, po ashtu në lidhje direkte e kemi edhe sociologen Batije Sulejmani, me shpresën që tashmë Batija po na dëgjon. Mirëmëngjesi zonja Sulejmani. Mirëmëngjesi. Faleminderit për kohën fillimisht. Nuk ju dëgjoj pa më fal. Nëse po më dëgjon, isha duke thënë që marr shkas nga video e një djaloshi 14 vjeçari, i cili më saktësisht ditën e djeshme këtu në televizion të shtatë, përmend të tha që jemi shoqëni bullizuese. Dua të di nga këndvështrimi ynë si sociologe, sa jemi shoqëni bullizuese, ose pse ndodh kjo, ose pse asnjëherë s'kemi mujt ndoshta me largu kështu si fenomen nga shoqënia jonë. Mirëmëngjes për krejt fillimisht. Unë ndoshta me bu një farë dallimi në mes të kësaj çka i ka ndodhur djalit edhe të bullizimit si fenomen. Duhet me i ditë me i dallu mas pari këto terminologji se ty stër përdor kështu në vendet gabume po na normalizohen. Kjo nuk është në fakt bullizim. Bullizimi është i orientuar në vende të mbyllura, konkretisht në shoqëni të mbyllura, ku një person ka fuqin dhe ushtron kontroll qoftë fizik, qoftë psikologjik kundrejt tjetrit që është më i pafuqishëm se ai. Që kjo është saktësisht bullizim. Kurse, kur flasim për këtë çka i ka ndodhur 14 vjeçarit, kjo është një përqeshje sociale, të cilën na aktualisht fatkeqësisht kemi nisë me normalizu si shoqëni dhe po përqeshim me pothuajse çdo fenomen i cili ndodh. Qoftë politike, qoftë artistike etj. Pra, fillimisht, për me i definu, kjo nuk është bullizim, është thjesht një përqeshje sociale të cilën ja kam bu këtij personi. A është në rregull me ndodh kjo? Nuk është në rregull. Për arsye se kjo ndikon jashtëzakonisht shumë në personalitetin e atij ose krijimin e personalitetit më vonë të atij fëmije, tu e ditë që është veç 14 vjeçar dhe ton ky presion social ka me indiku jashtëzakonisht shumë. Tjetra, kur flasim për këto fenomene, është mirë me mendu para se me bo memes ose me bo kësi lloj shkëputje edhe video virale me ftyrën e imazhin e dikujt, duhet me ditë që këto munden me u konsideru edhe vepra penale, sepse nuk mundesh me përdor imazhin e dikujt për me përqesh ose me kriju humor. Tjetra, çka duhet na si shoqëni me bu në këtë rast, është me i dhonë ma tepër të drejtë këtyne personave të cilët fatkeqësisht i përjetojnë këto përqeshje sociale, edhe me i mësu se qysh me u vetë mbrojt në këto raste. Sepse fatkeqësisht nuk mundemi me i ndalë as bullerat në ato kontekstet e mbyllura që thash, por nuk mundemi me i ndalë as këto përqeshjet sociale sepse janë trend dhe vazhdojnë ndodhin në secilën shoqëni botës. Thjesht është mirë me i mësu personat të cilët e hajnë këtë presionin social, me i mësu që me ditë me u vetë mbrojt edhe nëse për një me është shumë e rëndë për ta, këto çështje me i adresu automatikisht në zyret ligjore. Mirë po, pra përmendet që ka të drejtë këtë rast nëse ndjehet pra i bullizuar. Ai tha që nuk kanë bullizu pa dallim, do të qoftë edhe ftyrat publike, qoftë edhe personat e tjerë, pra e ka të drejtën që të orientohet tek organet kompetente për të adresu këtë çështje. Absolutisht, ajo është video e tij, është veç 14 vjeçar, është shumë i ri edhe tash unë nuk jam juriste, nuk e di 100%, po me një farë parametri logjik besoj që secili personi të cilit i preket privatësia e identiteti ka të drejtë automatikisht me kërku të drejtën e vet. Mirë po, prej perspektive së sociologës, ose si mundet me ndiku kjo direkt në personalitetin e ti, në vetbesimin e ti, në karakterin e ti?
mundet me ndiku jashtë. Ai përmendi që ai personalisht, po ashtu edhe familja e tij, pothuaj se janë ndjerë keq për gjatë këtyre ditëve. Mundet me ndiku jashtëzakonisht shumë, mandej në raste mundet me çu për shembull një person edhe drejt mbyllje sociale, mos themi deri edhe tek marrja e vendimeve për dëmtimin e vetvetes. Janë ngjarje të rënda që një fëmijë 14 vjeçar nuk mundet me i përballu. Neve na ka normalizu për ditë me bo hajgare me secilin që na del përpara, po kjo nuk është mënyra më e mirë e të bërit humor. Humori nuk është që ky variant. Kështu që duhet me ditë limite edhe blogerat, influencerat, po edhe njerëz të tjerë. Tjetra, po, ndikon jashtëzakonisht shumë edhe në to, po edhe në rrethin familjar, sepse na e dim që shoqënia jonë është hala shoqëni kolektiviste, edhe çka do që e prek një person brenda familjes, automatikisht e prek krejt familjen, e nëse është një komunitet ndoshta ma rural, me thonë, e prek krejt komplet atë komunitet. Kështu që është qenë mirë që para se me i bo këto video, mi pas parasysh edhe pasojat, të cilat mundemi me ja shkaktu një personi. Kemi pas edhe raste të tilla, edhe më herët ku video të caktuara janë bu virale dhe persona kanë deklaru vetë publikisht që kanë pësu mbyllje sociale, e kanë lënë fakultetin, e kanë lënë anash edhe jetën e tyne normale, veç për me ju ikë mandej për qeshjes më tejshme që ka mujt me ju bo prej personave për shkak të një video. Zonja Sulejmani, a ndikojnë këtu, ose ndoshta një faktor kësh mund t'jenë edhe rrjetet sociale, se ndoshta si shkak i bullizmit kështu në përgjithësi në shoqërinë tonë? Po rrjetet sociale janë shpërndarësi më i madh i informacionit, më i shpejtë dhe ndikojnë jashtëzakonisht shumë. Pse? Sepse nëse një video qarkullon shpejt në rrjetet sociale, ajo përthithet, kapet, përbrencohet prej shumë personave në të njëjtën kohë. Edhe mandej kjo bëhet shumë më e madhe, shumë virale, se sa kur s'kish pas rrjete sociale, këtë gafë për shembull e kish kuptu veç një komunitet i caktuar dhe nuk ish mujt me u bë që ka që madhe. Po na shohim jo veç me persona të thjeshtë, na shohim mims edhe me persona publik, që janë këgja, po me persona publik prapë është okej, sepse s'po kam që është 100% okej, po prapë është një përgjegjësi e cila i takon edhe vetë personit publik, që del edhe flet për një çështje të caktuar, ndoshta ja huq për diçka. Po kur flasim për fëmijë, sidomos për fëmijë të cilët nuk janë fytyra publike, është dashur me pas shumë kujdes. A duhet të jenë ndoshta më të kujdesshëm edhe personat me influencë? Ai e përmendi që është bullizuar edhe prej fytyrave publike, edhe prej influencerëve, gjë për të cilën ai e tha pak me habi, tha se si ata, disa njerëz me influencë aq të madhe i kanë përdorur videot e mia. Po, kështu tash këta influencerë dalin prej neve. Nuk është që influencat kanë ardhur prej një bote të jashtme. Ata janë qëtu me neve, thjesht e ka desht fati mundësia që ata me pas më shumë djekë, se më njoft më shumë, me qenë më të popularizum. Nuk do me thomë se je influencer me pas, me qenë detyrimisht një person, me thonë i lexueshëm ose diçka e tillë, bulaç më pak. Prandaj influencerët po e kanë bu një gabim jashtëzakonisht madh, sepse kanë mujt me prek shumë thellë në ndjenjat e këtij individi, edhe kanë mujt me shkaktu probleme në jetën e tij sociale. Po kjo të ta është normalizu. Domethënë, mjafton me dal një video interesante edhe ajo bëhet virale për 3 sekonda për këtë influencerëve. Krejt, ose e shkëputin zonin, ose e shkëputin pamjen, ose mundohen me bëhet ata diçka që me majt gjallë audiencën e tyre. Prej perspektives tënde dhe prej përvojës tënde, cilat kategori ndoshta janë më të prekura? Janë fëmijët? Janë të rriturit? Janë fëmijët edhe personat e moshuar, sepse shohim që ka jashtëzakonisht shumë video virale me personat moshuar. Ndonjëherë mendoj që këto janë dy kategoritë më fragjile, të cilat preken shumë prej teknologjisë edhe prej këtyre memes që bëhen me ta. Mirë, atëherë zonja Batije, unë dua të respektoj kohën tënde, sigurisht që me dëshire kishun vazhdu akoma më gjatë bisedën. Të falenderoj për krejt kohën që na dhe sot dhe për këto informacione që i ndoave me neve, me shpresën që herën tjetër të kemi këtu në studio dhe të flasim ndoshta akoma me zërsisht.
Faleminderit me shumë qef, po sot më duhet me shkum punë. Mira, atëherë, miq dashur, ne nuk e përfundojmë temën, sepse në studio e kemi musafirin kështu pothuajse të shpesh në televizion të shtatë Arlendi Merin, gazetar, me të cilin do të flasim, do të vazhdojmë pra krejt atë çka ishim duke biseduar. Mirëmëngjesi Arlend dhe faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Arlend, ne paraprakisht biseduam me zonin Batie për bullizmin edhe ajo e dha faktikisht një mendim vetëm prej perspektive saj si sociologe, mirë po nga përvoja jote si gazetar dua të di prej perspektives tënde sa jemi ose shoqëni bullizuese ose pse ndodh kjo në vendin tonë. Sepse vazhdimisht ndër vite flasim për këtë temë, ndoshta për dikë mund duket sikur temë e konsumuar, mirë po e kemi akoma prezent në shoqërinë tonë. Shqip që bullizmi nuk ndodh vetëm në Kosovë, është trend në gjitha vendet edhe të rajonit, edhe të Evropës, edhe të botës. Tashmo po shihet që ka një tendencë të rritjes të bullizmit online apo kibernetik, ku persona stigmatizohen, përqeshen në vazhdimësi në rrjetet sociale, po s'di, ndoshta më kthy te ky rasti i këtij 14 vjeçarit pak, ndoshta përgjegjësia më e madhe i bën prindit në këtë rast, sepse ai është një fëmijë 14 vjeç, edhe në momentin që ka qasje në rrjetet sociale, për shembull në rrjetin TikTok, edhe poston video, ato video nuk janë më private, ato janë publike dhe i shohin krejt. Edhe kush e din çish funksionon në rrjetin TikTok, atë masanaj mirët zoni edhe buen video të shumë, kështu që këtë rast unë s'kisha me qujt bullizim. Ajo e tha që një përqeshje sociale kështu. Është, po lajet idealit ma shumë ju ka bu marketing, mendoj se sa... Megjithatë kanë ndiku negativisht në disponimin e tij, a? Po sigurisht ndikon që na jena për shembull edhe na që mirëm me tema ndryshme edhe dalim nëpër media, bullizohemi edhe përqeshmi çdo ditë. Po më varet edhe qysh i qasësh edhe qysh reagon atë, ka shumë rëndësi, kështu që mirë tha do të më mësu qysh më mbrojt edhe qysh më përgjigj aty në farë përqeshje apo bullizimit. Mirë, po si mendon deri në çfarë kohë ndoshta prindrit duhet të jenë më të kujdesshëm ose më të vëmendshëm ndaj fëmijëve të tyre kur ata vendosin të kenë rrjete sociale, të krijojnë një content, ta shfaqin veten në rrjete sociale, në mënyrë që edhe me umbrojt, ha? Tash ai djali ka postu video për mu bo viral. Ai tha që nuk ka postu për mu bo viral, është video para 4 viteve, edhe e ceki që është video në fund të TikTok-ut ti. Pra ndoshta i bie që është ndër video të para, ku ai ka mbajt një monolog. Po mirë dhe po qëllimi kur poston në rrjete sociale, në për TikTok, në për video, është për me shku viral, mu bo viral e video. Kështu që aje ka arrit qëllimin, unë besoj që mrena ty në ditëve, jo vetëm aja, po këtë video se po qarkullojnë shumë, tash edhe video tjera. Po besoj që shumë video tina tash e kanë arrita qëllimin dhe kanë bo miliona shikueshmëri. Mirë po, të kthehemi tek ajo ma kryesore. Sa lun rol media në mbrojtjen ose të me vendos kufit që njerëz ndoshta mos të bullizohen, mos të kemi një rast sikur Altini? Shqip që mediat mujnë e bo fushata për parandalimin e bullizimit. Në këtë rast që ne jemi duke bërë faktikisht një emision. Po, nuk mujnë me ndiku në ndikimi është jo shumë i madhë tek influencer, tek persona cilët vendosin mi shfrytzu ato video për qëllimet veta, për klikime, sepse lufta me madhe sot po bëhet për klikime. Kështu që nuk, përveç fushatave që mujnë me bo mediat, nuk mujnë me ndiku shumë në që se s'ba mu fajsu media pse u shkuva ideali virale apo dikush tjetër. Mirë po, Arlend, ajo që kam interesant të di konkretisht nga te sa jemi kështu që është një bullizuse? Shumë jena. Jashtë zakonisht shumë në esha prej vetës, tash e këm kaluat farfozën kërë më kam bo përshtypje komentet, po kur po prejën rilsat e po dalin, me imi ledzu komentet është e të mërshme që adin me bullizu shqiptarët. Mirë po, a do të kemi ndoshta një empati, ose t'jemi më të ndjeshëm ka rësqi një fëmijë 14 vjeçar. Se edhe sociologja e përmendi që tha ndryshë është në të fytyrat publike cilat ata vendosin të shfaqin veten edhe të komentohen edhe japin gjithçka nga vetja e tyre. Po nuk e kumpo që është ofendu ai në për komente, ai djali. Veç është përdor zoni tina në për
në për video të influencerve. Sikur që ndodhë rëndëm në për rrjetet sociale, në për TikToka, shumë zonat, për shembull të njerëzve që kanë influencë përdoren, edhe ati djallit është përdorë është një monolog që e kishë recitu para Ali Kastratit, edhe është përdorë në kobre, në momentin që e ke publiku, e ke bu publik vetë. Edhe qëllimi është me targetu një audiencë, me rritë shikueshmërinë, mundet me ndodhë dhe kjo. Shtë që do të mi pas parasysh, për që ta po thëmë, e ka prindje, ka rolin këq, nëse e ke leju të fëmijën tënë, 14 vjetë, me shku me të bu video, edhe sa i ki shumë video ideali. Po merke me rrjetet sociale, po sta i ke këgja shumë, edhe kjo mund me ndodhë, është shumë normali, nuk ka këgjë tjash zakonshme. Mirë, po se e vlerëson faktin që sot në rrjetet sociale kemi shumë fëmijë, ndoshta të fëmitur, cilët kanë kontent në rrjetet sociale, ndoshta që nuk përkon shumë me moshën e tyre, e përmende ma herët që prindrit du t'jenë ndoshta më të kujdesshëm ndaj tyre. E sot ndërsa së anën tjetër kemi shumë, unë personalisht shumë fëmijë të mitur, cilët bëjnë kontent, ndoshta edhe shumë vajza të reja, kontent që nuk përkon shumë me moshën e tyre. Më ka shoku një ditë kër e kom po një vajzë shumë të vogël, të e bo një video kësi Get Ready With Me, edhe më ka shoku, sinqerisht jem shoku që shko mundësi një prind me leju fëmijën e vetë, që nashta nuk i ka pos 10 vjetë, që të dikon nuk besoj që i ka pos ma shumë, edhe e lejan me postu asë video, ose të valzu. Tani është, nuk bërë me thonë, po bullizoj fëmija, se ti pe ekspozon, për që ata në përvenet e Evropës dhe të botës buhet fushate jashtë zakonshme për mos mi ekspozu fëmijë në për rrjetet sociale, mos mu keq përdor ftyrat e tyne, videot e tyne, të na nuk ndodh kjo, të na përkundrazi ekspozojnë jashtë zakonisht shumë. Nuk kanë kujdes prind tek fëmijët e tyre, sepse sot është bu më e lehtë m'ia dhoni telefon fëmijës, edhe ai me bu çka do me të, se sa më marr me të dhe me eduku mënyrën e duhur. Kështu që edhe kjo është një pasojë që vjen nga mos kujdesi prindve për fëmijët e tyre. Mirë, po ndoshta nuk e kanë shumë, nuk janë shumë edhe shumë vetëdijshëm që ndoshta një ditë mund bullizohen, mund të kishpërdoren videot e tyre. A për shembull, mas 4 vjetë është kthy një video që kur nuk i kish imagjinu që ajo video kish me u kthy mas 4 viteve me ardhë dhe mu bu viral. Madje dhe ai vetë ishte i habitur, thash si ka mundësi që pas 4 viteve, ku e gjetën ta bashkët video me marrë temën. Si të qoftë, unë uroj që Altini tjetë komfort tashmë dhe ta kthej në aspektin pozitiv krejt këtë viralitet që është bo, ndërku po shumë edhe të përqafuar nga... Zbër me ndiku kjo farë negativisht të du të me morë shumë pozitive, se qëre thojnë marketing keq nuk ka, kështu që Altini t'ju ka bu një marketing shumë i madhe dhe nëse dirë me shfrytzu, ka me të gjatë në rrjetet sociale, sidomos me video me Ali Kastratin. Mirë po, Ardin, si me ndonë për krejt kontentin që bubohet në rrjetet sociale në vendin tonë? A kemi pak tendencë ka njëherë me i kesh përdor, apo s'ka duhet alem në suazat të humorit? Kemi, jo, qëre humori dhe bullizmi kam veç një vish e hollë ndonë mes. Që du të me di që është humor edhe që është bullizm, sepse shumë ka lën bullizm. Dhe me thonë përqeshja publike që ju bëhet e ka një farë lloj bullizmi në vete. Po, sociologja tha me shku me lajmëru në polici, për nuk është që ka nëj pasoj ligjore për arsye që videot janë publike. Në momentin që janë publike, ju ke ekspozu publikut edhe dësh me prit. Unë nuk mujë sët me shku nëse për shembull dikush tallet me një fjali temen që kom thonë këtë në emision, se ju kom ekspozu publikut edhe nuk mujë me shku me dërëncu në polici, se s'ka kur farë efekti. Po ti vetë personalisht i ndjenë, do njëherë i bullizuar? Fillim, po, për arsye që... Për shkak punës, ose për shkak statuseve, për shkak këtyre deklaratave që i jep kështu... Sakt, shumë herë, po tash e kom kalu atëfar fazë edhe ma nuk mirë, na me komente heq nuk i lexoj edhe le të din që ata që po komentojnë mos harxojnë shkruajnë atë. Po je ndjen ndonjëherë ofenduar nga komentuesit? Jo, nga ata që të reagojnë karshi deklaratave, postimeve tua, jo? Jo, nuk ndina i ofendum. Le të vazhdojnë, le të shohin, nuk është problem.
se qërë është një kategori që shojnë, edhe ajo kategoria është kategoria ndashta... Me gjithat ta janë të shumët në rjetët sociale. Janë shumët. Zakonisht qërë, kena arrit me kuptu që kjo është makineri. Në këtë rast për shemull, për marrë shemull subjektet politike, cilë marrin në rrugë për çfarë pune, edhe hinë komentojnë ose përdojnë ato farë botat që pjothojnë dash për me shoh dhe me ofendu. Se kur hinë me avkëshirë profilet, ose e kam profil një trëndafel, ose naj bicikl, ose ndoshta është një foto me AI aty? Sakt, nuk ka kur gjeç, janë këtë si farë profile të rajshme që krijohen edhe buen për çfarë farë pune, kështu që për çfarë nuk i marrë mos seriozisht. Po ka ndodhur shumë shpesh me marrë edhe mesazhe, aty tani ku duhet me kanë i shqetësuar është kur vijnë mesazhe kërcënuese. Ke pas personalisht? Po, shumë. Shumë, çdo herë marr mesazhe kërcënuese. Kryesisht nga vinë ata? Përpara janë ardhur me profile shumë fake. Po shtash me qitë klimen që është kriju kundër media, kundër televizion, kundër gazetarëve, njerëz nuk po hezitojnë edhe me profile origjinale me të shkru mesazhe. Po për shkak janë kryesisht ato, për shkak të opinioneve tua sa i përket politikës? Po, për sa i përket politikës. Për Big Brother uroj që jo, a? Ja, më që. Jo përse Big Brother, jo. Po, për politikë, po. Edhe zakonisht vinë për këtyne eksponentëve televizit dhe vendosje. Mi po çka thonë, ose pse çka ju pengon të këte? Ju pengojnë qëndrimet, për shembull, nëse i thu një ministrit hajnë, ju pengon, po tash janë njëjtit njerëz që veç para 6 vjetë ju kanë thonë dikuj tjetër hajna. Kështu që tash kur ju thu ministra këtyne pyve e mërzi. Mirë po, përgjigjesh ndaj tyre, ke raportu në polici? Në fillim i kom raportu në polici, po dhe policia, në fakt, policia e krym punën e vetë shumë mirë, po janë prokurorët ata cilët nuk veprojnë, edhe i lojnë veç shënime zyrtare, edhe dhe me thonë shënim zyrtari bjen kur gjë që atë veç jetë që e ka në stacion, ke lajmëru edhe nuk vazhdojmë atutje kur gjë. Kështu që tash e kom dalu shumicës kur qojnë mesazha ju përgjigjna, në qatë mënyrën e njëtë që shumë kanë shkru që ashtu ju Pra përgjigjna. replikon me ta? Po ka një ere po. Qysh po gjenë ku Arlind? Po te gjenë ku që që se... Aso vriton mu marrë me ta se garant kishëm. Se kryesisht gazetarët edhe tashmë ky roli është i ri, nëse mu i me thonë kështu që e ke marrë paraqitjet e tua të shpeshta në media, opinionet e tua për çështje të ndryshme, përfshirë politikën, shpesh edhe Big Brother, sot jemi të folë edhe për bullizmin, din tje ndoshta cak i komentuesve kështu, a? Po këto edhe Big Brother edhe kjo bullizmi janë tema sociale që na i shumë për ditë, se edhe Big Brother që ata njerëz janë e tregojnë shoqërinë që jem na, se nuk ju ardha ata për i qiellit, po ju ndalë për që duhet. Pra, më ndonë që jemi vërtet ashtu sikur krejt ato dinamika që zhvillohen për branda një reality show. Nuk besoj që 24 orë njëri mundet me qenë të lujtë ose mos me konë vetë vetja. Po çka nëse është indikuar fakti që janë të izoluar, nuk kanë qasje as me rrjete sociale, as me familjarët e tyre, edhe ndoshta mund të bëhet një farë akumulimi kështu për brenda aty edhe mandat manifestohet me dosjellje të cilat ndoshta në realitet nuk do i bënin. Vetëm para do viteve na kemi pas rrjete sociale heq, por nuk kemi konë çashtu. Domethënë nuk është problemi i izolimit, se njerëz të rrinë në burg me ka 15 vjet. Po nuk do me thonë që ata kur dolin tani me konë shfrenumë, qapësha, qitarë, sidomos si të kohën e fundit, ata njerëz kanë eskalu krejt. Besoj shumica për tyne ka nevojë edhe për trajtim. Si më ndonë pse ka nevojë për trajtim? Sjellet janë nuk për... Po me ndonë agresive? Agresive, të shfrenume, për din që je 24 orë në kamera, du të me posë me pak karakter njeri, po du me thonë, kjo Big Brother ka eskalu, du me thonë, ka dolja është do kontroli, kështu që i sholla kërë jetë ma shpejt, se po vetë jetë e përcjela, po? Jo, vëlla, ja, s'tash e kom dërpres, po s'po mirë në moment asës ka eskalu, për atë qatë arsye mos jam të e përcjela. Mirë atëherë, Arlind, du të falenderoj shumë, edhe ishte kënaqësi të kishëm sot në studio, uroj që herën tjetër të kemi prapë, me diskutu për krejt diçka tjetër, edhe faleminderit për kohën që nuk e pritu me u zgju me arë sot në #gjese. Kënaqësi, faleminderit shumë.